Djenë me stit një plumë pa cakë nga armëzjarë ka dëmtuar veturën Audi me targa të Gostivarit, e cila ka qenë parkuar në rrugën Pitanica në Gostivar. Në atë kohë, pronari veturës së 34 vjeçar ka qenë në shtëpi dhe ka dalur jashtë bashkëmantarët e familjes, ku edhe ka vrejtur plumbi në pjesën e pasme të veturës. Pas denoncimit të rastit të shkryr hetim në vëndin e njarjes dhe punohet në zbardhjën e plot të këti rasti. Mbrëm rreth orës 20 në fshatin Kalisht të shprishur rëndi dhe qetësia publike me pjesëmarrjen e dy personave, njëri 22 vjeçar dhe tjetri 38 vjeçar. Pjesëmarrësi me ri në këtë incident, disa minuta më herët me veturën e re ka provokuar dhe më pas ka filluar një zënk verbale, ndërsa më pas edhe rahje ku kanë shkëmbyr disa grushta. Në çdo rast më i moshuari ka pasur lëndime në kokë dhe ka kërkuar ndihmë mjekësore. Pa kohë më pas 22 vjeçari është arrestuar. Biseduar me atë dhe pas zbardhjes së plot do të ketë padije adekuate. Në Gostivar dhe Tetov nuk kanë të ndalur kontrollet e policisë për të gjobitur vozicit. Në Tetov gjatë ditës së djeshme janë regjistruar mbi 50 kundërvajtje, të cilët janë rrumbullaksuar me 27 dënime kundërvajtse dhe 29 flet pagesa të dënimit. Në mesin e kundërvajtjeve janë 13 vetura me regjistrim të skaduar, 8 persona kanë drejtuar automjetin pa leje adekuate, ndërsa 5 kanë qenë vozitës fillestarë.